Për të biseduar më shumë mbi këtë ngjarje historike, do të lidhemi me analistin Xhelal Neziri. Zotin Neziri, përshëndetje. Përshëndetje. Sot është 20 vjetori i përfundimit, le të themi, të luftës. A vazhdojnë ende shqiptarët që të jenë të diskriminuar? Nuk mund të thuhet se shqiptarët etnik në Maqedoninë e Veriut vazhdojnë të jenë të diskriminuar në baza etnike. Diskriminimet në baza politike ose në baza rajonale, kështu me radhë, thuhet se janë ende pranishme si për çdo vend tjetër demokratik. Mi po, diskriminimet në formën si që kanë qenë para njëjës, pra në shkrimit marrëveshjes Ohrit, nuk janë edhe aqë. Kemi një përfaqësim më të rëndësishëm të shqiptarëve në institucionet e shtetit. Kemi një përfaqësim jo vetëm kuantitativ, por edhe kualitativ, i cili ka edhe fuqi vendimtare. Ka ndryshuar shumë gjëra. Mirë po, ajo që mund të thuhet, lidhur me pyetjen tuaj, ose të drejtat etike dhe çështja e diskriminimit vazhdon të jetë temë çdo shoqëri shumë etnike. Sidomos nëse këto shoqëri shumë etnike janë në Ballkan. Janë në një shtet ballkanik që është Maqedonia e Veriut. A kemi përherë një pushtet ose një parti shqiptar pushtet që është tek NATO nga Grecia dhe rrjedhat politike që kanë bënë me drejtat e shqiptarëve etnike. Dhe kemi përherë një opozit pashtë shqiptare cila nuk është e knaqur dhe vetë për diskriminim. Pra, në krahasim me ato që si ka qenë pozita e shqiptarëve para 2001-shit, nuk them se tani kemi një fazë krejtësisht tjetër si statusi shqiptarëve është ndryshuar rëndësisht. Po, le të mbetemi këtu, pra të kthehemi, le të themi pas 20 vite. Megjithëse pala shqiptare ka refuzuar që lufta të konsiderohet si një konflikt, le të themi, ndër etnik. Ju çfarë gjykimi keni? Po është ende ka mos marrveshje lidhur me definimin e asaj që ndodhi në 2001. Po. Pra kemi dy botë të ndryshme, kemi jetuar në dy botë të ndryshme, të parë nga perspektivat e etnive të ndryshme. Për Maqedonasi 2001-shi, ende sot e kësaj dite definohet më shumë si një invazion, i një puerile apo organizate të armatosur ka Kosova, dërko që për pjesën shqiptare, për etni shqiptare, kjo ishte një krye ngritje për më shumë të drejta në shtetin e tyre. Kemi po ashtu edhe pjesë një konsenzusi për atë se kush për çfarë luftoi dhe kush për çfarë ka rënë dëshmor. Edhe në shënimin e përvjetorëve, pasi që është ky sotmi, që i fillimit të luftës ose ky pritjes në Kumanov nga ana e UÇK-s, por edhe ajo që ishte para një muaj me rastin e shëndimit në rënjës së pjestarëve të policisë, pra të pësitit për të tigrave, kishim një kuptim se një qasje etnike në shëndimin e këtyre gjallive. Pra, kur vjen tema e 2001-shit, sërish kemi dalin në sipërfaqe dy punë ndryshme në bazë etnike dhe me dy kuptime krejtësisht të ndryshme. Andaj edhe definicioni për atë se çfarë ndodhi në 2001-shin do ta merrni ose do ta keni parësisht se nga cili tabor do të pyetni politikan se opinion. Ajo që unë mendoj në këtë rast se pas 20 viteve mendoj se kemi një perspektiv të mjaftueshme kohore për ta analizuar dhe për të dhënë fundime të shkarkuar nga emocionet, të shkarkuar nga ideologjitë etnike e politike, me qëllim që të gjejmë një konsenzus lidhur me 2001-shin. Personalisht mendoj se
Hymenishi ishte një rezultat i një diskriminimi etnik të shqiptarve, jo vetëm nga 91-shi kur shpallë Maqedonia e Veriut të shteti përparu, por nga 45-a, a gjatë kohës ishte Jugoslavisë, e që shpërtheu në 2001-shin si një kryengritje, si një konflikt për të fituar më shumë drejta, pasi të njëjtat nuk u arrit të fitohen të përmjet rrugës demokratike. Mendoj se ky do të ishte një definicion më real, por tash ende nuk ka konsenzus për të themë se çfarë realisht ndodhi në 2001-shin. Po ende palët kanë interpretime të ndryshme, shpeshherë edhe emocionale. Po meqense jemi në një përvjetor, le të kthehemi edhe një herë tek 2001-shi. A mund të sillte në nënshkrimin e marrëveshjes së Sohorit më 13 shtator një rezultat më të mirë sipas gjykimit tuaj? Ajo është një marrëveshje kornis. Po. Pra është marrëveshje që definon në fakt jep zgjidhje politike për problemet etnike, por edhe problemet tjera pa përdorim të dhunës. Pra kjo është e para. Dhe segmenti dytë që përbën atë kornisë është se kufit shtetëror të Maqedonisë së Veriut ngelin të papërekur. Pra nuk ka zgjidhje territoriale për çështjet etnike. Dhe në kuadër të asaj kornize ka një frym e marrëveshjes së Sohorit, e cila quhet vendimmarrje me konsenzus, debat, demokraci kualitative dhe respektim të drejtave dhe lirive të njerit. Pa janë çështje bazike, janë vlera evropiane dhe vlerat NATO-s të cilat përbëjnë frym të marrëveshjes së Sohorit, andaj edhe të dy organizata janë edhe garantues të këtij dokumenti të rëndësishëm. A ka defekte vetë marrëveshja në gjatë zbatimit të saj? Kjo është treguar në disa raste, si për shembull në lidhjen e drejtave të shqiptarëve etnik me përqindje, pa në kushtetut kur bëhet fjalë për gjuhën shqipe nuk thuhet taksativisht se gjuha e dytë zyrtare është gjuha shqipe dhe alfabeti i saj latin, por thuhet se gjuha e dytë zyrtare është gjuha të cilën e flasin mbi 20% të popullatës. Dhe kjo në fakt prodhon probleme të cilat ishin dëshmitar para një muaj, po. Probleme që ndërlidhen me zbatimin e procesit të regjistrimit. Andaj edhe ka pjesë ku kjo marrëveshje mund të përmirësohet, mirëpo si dokument që solli paqen dhe si një frym që përmban vlerat fundamentale evropiane dhe euroatlantike, mendoj se është gjëja e mirë që i ka ndodhur Maqedonisë së Veriut. Po, pra nuk ka qenë në një farë mënyrë një marrëveshje konsensuale, por më shumë një rregullator për të imponuar edhe standardin evropian. Zotin Eziri, falenderoj shumë për këtë intervistë. Të uroj ditë sa më të mirë.